do punível no blog 1, mas diminui o blog com Kjo investim me fondin shqiptar zhvillimi, të cili ka investuar gjithashtu në Durrës, është transferuar edhe në këtë segment. Rruga paralele me cilën ne po punojmë është një ka një gjatësi rreth 4.5 kilometrash nga Plepat deri në zonën ku ndodhemi aktualisht, dhe do të rikonstruktohet komplet rruga apo sikur rruga sekondare, pra ajo që është paralel me autostradën, duke shkuar element të kanalizuar të bardha, aty ku ka nevojë edhe për sistemi në kanalizim të rrave të zeza, vendosin elementet të ndryqimit dhe gjelbrimit. Projekti në vetë vete parashikon që tjetë gjatë sezonit përdoret si një rrugë me dy sense, pra të bëhet hyrja për të këshkëm bika vajës në zonën turistike dhe kimi për në Durrës apo në Tiran të asetë dali në pjesën e si për me të rrugës, por kjo është një proces që ne të vlerësojmë edhe si pas nevojës pas i përfundoj investime. Thank you.
zonë turistike dhe ka dhe trafik gjatë verës, po gjithësi është si një zonë e urbanizuar dhe kjo është një kanë një disproporcion si të përshme. Do të bërë një projekt aty. Shive të mamë, sa nëse të jetë kaqe, po të jetë në ngushtë, apo do bëj projekt, po me sa vepra arti, po është shumë qendrore, shumë... Te vazhdo në rrugës, e? Po, vetëm në fazën e parë, një gjithë projektet. Në të majtë në djenë. Shumë mirë. Në gjapë. Ndërkohë për pastrimin jemi... Jemi organizuar. Kemi marrë masët pa tjetër, ne kemi bërë pastrimin që nga kemi filluar që nga e nërë, pastrimin se tuash, por së fundi të fundon edhe kërkimin e plotë të gjithë. Jo, flas për sezonin, me atë variantin me... Po, ministria është në fazën e vitës kontratës, ndërsa ne sot marrë një vendim me këshillë bashkiake, ku i orientojmë që të gjithë subjektet, ndotët e mdenjë, supermarketet, hotelet dhe restorantet, si do të veprojmë me vadimin e mbetjeve, në mënyrë që mos të ngatarrohen me koshat e qytetarëve dhe të kemi mundësi që t'jemi ne ata që do shkojmë t'ja marrim në subjektin e tyre dhe mbetit edhe ato që depozitojnë gjatë ditës. Për e pra si do shkojnë si që se këtë kemi rënd akord të plani kontarë që subjektet tregtare, qofshin biznese, qofshin domë, qofshin dyqane, qofshin hotele, qofshin restorante, nuk duhet të përdorin, nuk duhet përdorin koshat. Dhe duhet i lënë mbeturinat në tes tek dera, në një orë të caktuar dhe të shkoj t'i marri struktura që kemi organizuar bashkarisht me qeverinë. Në mënyrë që filloj të ndryshoj komplet gjithë regjimi i pastrimit, por të ndryshoj edhe qasjet e anë e njerëzve dhe e subjekte në ratë parë. Që gjë, po duhet me ne në kokë çdo ditë që të filloj të funksionojë si duhet. Hotelet e kanë interesin e tyre të parë që në vendit i vi pasër. Jo thjesht hoteli brenda, po vendi dhe restorantet po ashtu. Përshëndetje kryeministre. Duhet parë që me dyqanet. Si e mirë? Mirë, si jeni. Përshëndetje. Duhet parë që me dyqanet e marketet që... Dhe marketet ne kemi prentuar në Durrës sa pika janë. Dhe kemi bërë dhe takime në bëthëm ku i kemi thëmë që do të vendosim pa tjetër bashkim në dispozicion për t'i marrë në orarët që ata duan, vetëm e kush që mos të depozitojnë në mbetjet e qytetarë, në koshat e qytetarë. Kërë edhe këtë hoteli rria. Pra këtë segment 3 km e kemi hapur, po e mbyllim me bindër me asfalt,
Dhe në basë sezonit në fillim të hapim segmentin e dytë, pjesën e dytë, ndërkohë që jemi duke pruar dhe pjesën sipër. Të rruga paralelë. Ka rruga paralelë. Dhe ideja është kjo, në të ardhë në shkuat që të bëhet të gjitha me incendë, shvajti dhe finë në treo matarë, duke Vazhdojnë aty, nga bënda? Po, shëtë të zinë nga bënda të këtu.